unë deri në vitin 2000 kom punu në klinikë universitare. Prej vitit 2000 jem zhgënju shumë edhe jem detyru një farë mënyre me u largu prej klinikës. Ishte shenjë revolte ku mu më kam brengos shumë seleksionimi negativ. Ne kemi pas student briljant, të cilët askund nuk isha, edhe student tjerë, të them shumë adopt që kanë hynë për klinikat tona. Ai zhgënim ka bo që unë nuk kom desh me pranu me ndajt në atë klinik, nuk kom dash me hynë histori që unë e kom pranu atë ndrim negativ. Unë e kom lëshu në revolt kliniken, edhe kom dalë në privatizëm, edhe qëllimi ka qenë me kriju një mision, me tërgu qysh mundat mu ndërtu klinika, qysh mundat mu mirë mbajt klinika, edhe qysh krijohet ekipa. Edhe kemi arrit me dalë jashtë standardeve lokale, me kriju edhe ekipën, që kemi gjithë profesionistët e lamis tonë të punësum këtu, që bashkëpunojmë nërveti. Edhe këte këmë dash me bo si mision, me tërgu botës, që edhe na mujë me bo diqka në të rëzi. Nuk jemi kret i dhnak, nuk jemi kret egoist e tjera, që sot ne bashkëpunoj me ekipën e mjekve, jemi 6 mjek të cilët diskutojmë me zveti, i përpunojmë bashkë raset, konsultohem me njëni tjetrin, edhe mi tërgu që edhe ne jemi Evropër e drejtë që martë. Në rastet ma sfiduse në profesion ka qenë kur në mosh 34 vjeqare kom qenë specialist shumë i ri. Jemi fut me bo një patologi e cila ka qenë shumë problematike dhe gjithmonë problematike në kirurgjinë maksilofaciale është ankiloza e njës mandibulare, temporomandibulare. Njës nofullës, ma mirë mi thonë, për me kuptu gjithë, është ashtnim i njës kur përshkak të lëndimit apo ndonjë infekcioni, njëa ashtnohet dhe mbyllet dhe fëmija nuk mundet me hapë gojën. Edhe a i ka qenë një rast sfidus që unë e ku marë përsi për me, si specialist shumë i ri, ku marë përsi për me zgjidhë, në realitet, unë e kom hasë një literaturate, në një liber amerikan, edhe më ka fascinu si teori kërë kom letëzu, edhe pastaj kom vendosë kërë erdhë rasti i parë që u paracit matë patologi, atër vendosa me hime me aplikuat operacion që e këshin bo amerikanët. Nuk kemi qenë të vetëdijshëm që ajo operacion si shkon punu kur në Balkan. Tek mas luftës e kemi marrë vesh që na kishim qenë, unë faktikisht kom qenë i pari në Balkan, para Ljubljanës, Beogradit, Zagrebit, Athines e tjera që kemi ekzekutuat operacion. Unë kom hyrë për me ndimu faktikisht fëmis, pa u frigu dhe pa komplekse, pa ta mendu dhash pëse qka kanë Amerikanët ma tepër se na. Unë gjithmonë kom thonë që ne i kemi kushtet, Amerikanët nuk kanë kushte. Pse? Pse të ne, edhe nëse dështonë operacioni, edhe në qka do që të ndodhë, prind të shkret asë nuk të pa ditëshin asë i kishim duar të lira. Kurse të Amerikanët, karshi spitaleve i kanë zyrët e avokatëve të cilët vazhdimisht i pa disin. Edhe ata nuk kanë kushte me kryu atë operacione. Edhe ne, unë vendosa më fut në atë operacion, ju tërgova prindve që nuk e kemi punu kur, nuk është punu kur kjo operacion të ne. Ishte faza kur Jugoslavia ishte në sankcione,
edhe me i pas paret, nuk e mujt me dal jashtë shtetit me operu. Unë e kom pas për asysh që ka qenë një nderë shumë i madhë kur më kanë ofru me më dal prej bankave të fakultetit, më kanë nal asistent në kirurgjinë maksilofaciale, edhe unë gjithmonë e kom paramendu që unë duhet me kontribu edhe duhet më zhvillu në atë njërë që unë duna mjë gjindë popullit tam në gjdo situatë për lamin time. Edhe e më ka stimulu me shku për para se unë jam kompetent, unë duhet me qenë kompetent, mas i kanë shprej besimin me mdallë aty në klinik, unë duhet me qenë kompetent me i dalë karshi popullit tam. Edhe erë faza historike kur u izolu Jugoslavia, pacient nuk ishin ka me majtë edhe ne kemi apliku nomin e intervenimeve kirurgjike të cilat s'kemi mujtë mi marrë me mendë për para, t'ju falenderu vetëm literaturës se në atë kone nuk kemi mujtë me shku në trejnime. Oshtë dash direkt prej librit me hi me ekzekutu te pacienti edhe me një risk që oshtë dash me marrë për siper, po për me ndimu njerëzve. Pjesën e ashtnumë të njës e kemi largu, e kemi prej edhe kemi largu, edhe mirët brinja, i thojnë costochondral graft, brinja me gjithë kërcën edhe transplantohet edhe bëhet një njëja artificiale, që kërca mos të ngjitet më për kockën. Edhe një herit atë pjesë që largon të kockës me zavëndsu pjesa e brinjes që mos më ardhë deri te deformimi ma temi i nofës. Ashtu operacion, njërë zakonisht i vështirë. Kom thonë, mos po damtoj pacientin për shkak të ambicieve të mia që po du me krye atë operacion, ose edhe operacionet tjera. E vetëmja mënyrë për me rujt pacientin prej meje ka qenë, ashtu o kom imaginu unë, e kom mendu gjithmonë a kisha bote fëmija im edhe a kisha bote prindi im, që ose e kisha bote ata atër kom hy e kom punu edhe të pacienti. Edhe si duket ajo ka rezultu më ndaj edhe me sukses të jashtë zakonshëm. Sa i operacion u ekzekutu, u qunë gjithë klinika tonë të më thonë ti nuk je normal, qka i ka dënë me bo, pse po dënë me bo, hiqu mos hinë këtu në telasheve, isha në fillim të karierës ku mu isha me dështu total me humë gjithë karierën, po ishte edhe ndjenja përgjësis që a i fmi shkret i cili ishte nënvjeqare një vajzë, ishte nënvjeqare, u duke si dyvjeqare, sepse kur nuk ka mujt me hap gojen, se prej lindjes i ka ndodhë lëndimi gjatë lindjes, nuk e kanë vrejt që është thyjë nofla dhe është ashtnu. Edhe jo vesh ka mujt me thithë o shqim diqka, nuk ka mujt me hongër kur gjo. Edhe kamet e pashvillu me total, edhe unë e mora obligim me ndimu, nuk mundet kusht tjetër me ndimu pos meje. Edhe i kumë përvjel durt, jëmë fut me guzim, edhe ka rezultu me sukses tja zakonshëm. Bile kërë kemi prezentu ma vonë në Jugoslavi, në atë kohë, halo pa ndodhë lufta, ka qenë një sensacion i jashtë zakonshëm. Te ka të robon të vedishëm që e u që ka pas kënë bo, se s'kemi dit, asë më friguve që tu me ndu me indimu pacientit, atër jemi fut në risk faktikisht. Unë kom qenë një subspecializim në Angli dhe më ka impresionu një gja, një gjest shumë human, shumë inteligent, shumë i kulturum. Profesori cili viziton të pacientin, të cilin ja ka qu mjeku familjar, nëse e vren që a i ka bo ndë një gabim deri aty, e ndonë të historinë dhe i thotë sekretareshës, mandaj këtë historinë dhe t'ja shkruj një letër. Edhe ai me një kulturë shumë të mirë, i spjegon që nëse në tardmen të ndodhë kështu, kështë qenë mirë, ndoshta me bo këtë, para se me arë deri të kjo, se kjo, jep disa këshila, se ne me gjitha të jemi specialistë, edhe e vlenë mi dhonë këshila kolegut ma të ri, apo kolegu i cili nuk mirët me lamin tonë, që nuk është e thonë që ai duhet me i ditë që ka punojmë ne kirurg, tash, një stomatolog ose një mjek i praksis për gjithshme e tjera. Edhe shumë humane kishme qenë që unë mi a shkru një letrë dhe mi thonë që në tardhmen, mundësisht
kishte qenë mirë me bo këtë dhe mjë dhonë do këshila, dhe ajo është një avancim shumë i madhë për bazën atje. Ne nuk e kemi kriju atë kulturë. Ne me bo mja që një letër një kolegot me i sugjeru që kjo nuk bëhet kështu, po kishte qenë mirë me bo kështu, ose me pregatit deri që kështu për me arte ne kështu, nuk funksionon. Se jemi popull me ego të mrapsht, duna më thonë. Nuk jemi as pak autokritik, pa qenë autokritik ti nuk mundesh me përparu. Baza përparimit është autokritika. Mas pari me lyp gabimin të vetvetja, mandej me lyp të tjertë. Jemi ndër vendet ku kemi hala mjaft infeksionet dentogene. Unë kom pas rast me qenë edhe në vendet tjera, qoftë në specializim, subspecializim e tjera, gati që nuk ke shansë me pa infeksionet të mëdha dentogene, kurse të ne këtu janë kafë shtëpijake. Kemi vazhdimisht infeksione, edhe është një tragjik shumë e madhe që ne sot e kemi numrin më të madh stomatologëve për kokë banorit, ai kemi dhëmb më të prishur në krejt Evropën. Është një diskrepancë shumë e çuditshme, që siç duhet më ndodh kështu. Vdekshmëria ka qenë bukur e madhe për infeksioneve dentogjene themi para 30 vjetë. Bile, unë si ri jëmë të merru, bashkë jëmë të merru me vdekjet e personave të ri prej infekcioneve dentogjeneve, prej një dhomi. Më kujtohet që një kohë të shkurt kemi pas 6 vdekje, edhe maj riu ka qenë, pacienti maj ri ka qenë 19 vjeqarë, maj vjetëri ka qenë 29 vjeqarë, dhe më dhonë 6 vdekur në këto mosha të reja prej infekcioneve dentogjene, sepse qoftë jënë paracit shumë vonë pacienti, ose ne nuk kemi pas intervenim adekvat të pacienti. Kryesisht ka qenë ma shumë ardhja shumë e vonshme pacientit, kur infekcioni veç është shpërnda, është ki në gjoks, ka shku në kokë, është shëndru në sepsë edhe në ka shku pacienti. Ajo ka qenë një pri traumave të mija të hershme, që më ka shti me mendu, me ledzu, me studiu, më hi ma thellë dhe sot fatmirësisht kemi numër gati minimal të vdekjeve, sepse jemi të ditë me intervenu pak ma mirë. Ato zakonisht janë qoftë për një dhomi të vdekur, që i thojmë na ose gangrenoz, popullit është mësu me ndëgju ashtu nështë, qoftë për ndonjë rranje të mbetur që ka qenë infektume dhe merë kry, ndodhë që organizmi e ma një ko me imunitetin që ka, e ma një ko nën kontrol, mirë po e është një bombe kurdisur. Edhe herdo kur do me ramin imunitetit të pacienti, apo të individi, ajo bombe eksplodon edhe shpërndahet në organizëm edhe është një rrezik për jetën, që shumë njerëz çuditen që qysh me vdek prej dhomit. Vdes edhe mirë bile. Fatkeqësisht ato ndodhin në mas shumëti në moshat e reja, sepse fëmijët janë gjithmonë hiperaktiv, të përfshi aty edhe sportet që shumisin e rasteve në për sportet lëndohen. Është mirë me ditë si me vepru, jo vetë mjeku, po nga njerë dhe prind. Në lëndimet matë randë që është e fëmijët, është kur delë dhëmbi plotësisht nga zgavra dhe nga alveole, i thëgjini, edhe bjen jashtë. Tumorët
zhvillon gjithë organizmin, po përfshin edhe regionin maxilofacial. Fatkesisht nuk e dim çka po ndodh në realitet tamam. Diçka është ka ndodhur në organizëm. Tumori është një kundërrevolucion që quhet pesh. Edhe një grup i qelizave zhvillohen pa kontrollën e komandantit ton apo trunit. Truni është ai i cili udhëheq organizmin. Ai jashtë funksionit trunit nisë dhe zhvillohen qeliza të reja pa kurfar kontrole. Është një po them edhe njëherë një kundërrevolucion që fatkeqësisht sidomos te tumoret malinje çon edhe deri në fatalitet, nëse nuk ndërmerret diçka me kohë. Është një gjë pozitive te regioni maxilofacial që është region që duket edhe shpesh mundemi me diagnostiku herët apo edhe vetë pacienti me vrejt herët tumorin. Tumori apo kanceri, me thonë tumori malin, mundet me pas sukses të jashtë zakonshëm në mjekim nëse intervenohet me kohë. Problemi është vetëm të njerës që neglizhojnë, nuk i binë mas shpejt e tjera. Është një gjash shumë e rrezikshme që tumori nuk shkakton dhimbje në fazat e para. Tumori mundet me shkaktu dhimbje vetëm në fazat terminale. Edhe mu për atë pacienti nuk paraqitet me kohë, sepse nuk po më dhem, nuk po më bën kur gjo, atjera, po ai shkon vazhdimisht të urrit, edhe më rrinë në disa faza ku ne duhet me intervenu, dhe tash varësisht prej fazës, edhe sjelles biologjike të tumorit, në barët edhe qëfar tumori është, ka tumore që janë shumë të rrezikshme, ka që janë ma pak të rrezikshme. Rabdomiosarkomat, osteosarkomat, fibrosarkomat janë tumore jashtëzakonisht të rrezikshme. Po, kër folim për tumoret epiteliale, këto që zhvillohen, qoftë në lëkurë apo në mukozën e gojës, nëse i zën me kohë, është gati që i garantuar suksesi nëse hiqet tumori në tërsi. Do më thonë, duhet vetëm intervenim profesional. Edhe gjasat janë shumë të mëdha, edhe ne, unë për veti shumë shpesh pacientë ju jep shumë shpresë që ti ardhë me kohë, është hek me kohë, edhe prognoza do tjetë e mirë. Edhe zakonisht ndodhë ashtu. Problemet janë matë mëdha kur njështë i neglizhojnë, shkojnë të mjek popullor, tu me ndu të majtë shpresë në gjana jo reale, atër vijë në situata shumë të këqija, kur ka njerë jemi detyru me hek pjesë të mëdha të trupit, të ftyrës, organeve, qofë synit, hundës, buzës, veshit, dyshemes, gojes, noflave, etjera, që janë operacionit të cilat detyruhëm i bo, a të them drejten, nuk i boj me qef. Nuk i boj me qef, mirë po, vjen dyshme vun peshore, a është ma blesh me jeta pacientit, apo organi i pacientit edhe detyrohesh me hek nga njerë edhe synin, edhe hunden për me shpëtu jetën e pacientit. Normal që duhet me bo operacione rekonstruktive, tjera, po është një lami e pakantshme. Unë ju them njerëzve që, studentëve ju them zakonisht që kisha me qenë njëri ma i lumtur në botë, me mardhë marrësh ka ku mbo gjithë jetën time në onkologji. Mbetëm me shpresë që qoftë imunologjia, gjenetika, këto kanë me zgjidhë këtë problem, edhe kur ke mundësi me një injekcion me shëru një smundje tila, jo me hek synin, hunën, buzën, veshin e tjera, kisha me qenë njëri ma i lumtur në botë me marrë shka komponu gjithë jetën të i largu ato pjesë të indeve smura, edhe mbetëm me shpresë që ajo ka me ndodhë, po është vonu shumë. Kemi prit që ka me ndodhë ma heret, po fatkesisht nuk jemi të gjithë të amon i lachet. Për fatkeq, faktori genetik është aj dominanti që shkakton me ndodhë anomalit. Ka njerë janë edhe faktor
e ambientit, qoftë mrendshëm, qoftë jashtëm, qoftë mundet me qenë barnat, medikamentet të cilët mund me shkaktu ndonjë anomali, nga njëherë mundet qoftë rrezatimi, faktorët fizik e tjera tjera, po kryesisht janë genetika është e ajo. Kur flasim për anomalitë lindura, zakonisht patologjitë më të shpeshta që i kemi janë qarja e buzës, apo i thojnë buza lepërit populli, ose edhe qelëzës. Ne prafërsisht në Kosovë, në vit i kemi dikun 50-60 raste që lindin me anomalitë të tila. Edhe normal që detyra jonë është mundohem me i bo sa ma mirë që muim, që me aftësuat person i cili është plotësisht i shëndosh, pos asaj anomalie fizike, mundohem me bo sa ma kompatibil me fëmi tjerë edhe me që në shoqërit keni një trajtim normal. Tu kemë bëjmë me një anomali të lindur, fëmija ka lind me buzë dhe qelës të qarë. Roli jonë është me mujtë me këthy sama, me normalizu sama shumë që mund dhe mi pamjen të fëmija, një herit edhe të qelëza me mujtë me realizu dhe të folurit që shduhet. I njëti fëmi pas intervenimi tonë. Po ashtu është një hejloshiz, apo buza lepërit, një në nanë. Po shqift një buza është me... nuk ka rritë me u formu si duhet gjatë zhvillimit embrional, edhe një herit një deformimi i hundës. Detyra jonë është me regullu edhe këtë deformimin e hundës edhe një herit të buzës. Edhe mundëni me pa tash... qka mundet me bo kirurgia kur bëhet si duhet. Shikoni fëmin ditën kër i kemi heqë shpejt. Shikoni formën e buzës, hundës. Është interesant që kër i bojmë këto intervenime, nëse bëhet mirë ti nuk e shekur pacientin, nuk në vjenë më në kontrol. Edhe s'kemi shansë me fotografu, me bo një fotografi në basë 6 muje, 1 vjetë. Anomalit tjera jënë anomalit të zhvillimit, zhvillimi i noflave, kur shkon qoftë rritet nofla si për me ma shumë, ose ma pak, ose ngec, nofla si për me ose poshtëmja, atjera, atjera. Në ato raste, nëse nuk munden me nala të rritje, kër jenë faktor genetik në pytje sidomos, nuk munden me u prevenu më ndalë rritja patologike, atërë vim shpreje ne kirurg maksovacial të cilë së cilët bojmë korrigjimin e noflave. Qofti shkurtojmë, qofti zgjasim, qofti noflën në sipërma, po të poshtëm i bim në situata normale. Në basë matjeve që i bojmë, bojmë disa matje cefalometrike, edhe vendosim sa duhet me qitë noflën në sipërme për para, sa me që të poshtëme në mbrapa, apo ana sjeltas, etjera, etjera. Janë intervenime jo bashkë leta, mirë po që njerëjun i ofronë shumë dim të madhe aty në personave. Kjo është një rast kur nofla e poshtme është rritë shumë atë për se që duhet. Edhe në këto faza me metoda tjera nuk mund zgjidhe kjo pos me intervenim kirurgjik ku bojmë shkurtimin e noflës poshtme. Edhe mundin me pa pas operacionit si duket pacientit. Njëra ma mire luftës është prevenca, do më thonë mje ko dhambin me ko, mos e leja me arë deri të komplikimet. Për fat, në shumicën e rasteve, dhambi i jep ato simptomet e pare me dhimbje, ajur fillestare, tjera, tjera, kur mundet me u kalu ajo patologji pa ndonjë konsekvencë, pa pasoja. Po, kush e neglizhon edhe lën matej, apo në rastet kur edhe mjeku nuk din me reagu me ko, atër jën pasojat mund me shku deri edhe në katastrofale.
Dhëmbi duhet me shpërla, nëse mas mjek ishme qenë me tretje fiziologike, dhe nëse atë dhëmbi e këthen në vend, me një shpërlamin që ose është ndotë dhëmbi, e këthen në vend mërënda 15 minutave, a i do të pranohet pa kur për pasoja gati. Prandaj, mos e shtini në gjep, mos e mështelni në paloma, mos e... Po shpërlani mirë dhe këtheni nëse mundeni fëmis në gojë edhe shërimi është gati i garantuar. Mandej është puna mjekut, duhet të imobilizohet, sigurohet e tjera tjera, po është shumë rëndësi që mërënda 15 minutave, 20 minutave të para me mujtë me e këthy dhomin në vend. Këshilla ime është për njerëzit, më thonë kom qenë një sniq, kom qenë vushtri, të disa mjek popullor, që në realitet është për këthim për mduket prej gjuve tjera se ata e në mjek antipopullor, dur me qenë. Ata jënë disa manipulator të cilët i mashtrojnë njerëzit edhe fitojnë bukur shumë pare për i tëne. Ne shka dim që ata i mashtrojnë njerëz, thonë, na i mledhim disa lule, se kem su zanatin për një Gjermoni, gjyshi e me kam su, jo, kështu, mledhim lule, bim mjekësore, që i mjekojmë tumoret e këto. E ne dim që ata i djegin me gurkali. Gurkali është një mjek kimik, bazik, që futet, i djeg që lizat si përfaqësore, po tumori shkon edhe rritet në thellësi. Derisa tin si përfaqe mbyllet edhe duket që ka fillu me ushëru, tumori vazhdon në thellësi dhe ma vonë pasojat janë të mërshme, se tumori veç është futë thellë dhe tash dush me ekme, me ashtë, me muskuj, me lëkur, me gjitha tjera dush me i largu më ndej. Është shumë interesante që na i kemi paracit edhe para luftës edhe mas luftës, i kemi paracit ata njerës edhe në polici, edhe në nuk kanë ndërmarë kur, kërkush, kërgjo. Është e çuditshme edhe njerëz na vinë me sakatlyqe të mëdha prej personave të tillë. Ata janë domoshtrues. Unë bile shpesh me pacient ju them shumë thjesht them. Apo ju merr mendje që ka mujt ai njeri me ai mjek antipopullor, ka mujt me mjekun i tumor. Ai sikur ta kishte mjeku një gjys tumori, jo një tumor malin. Vetëm një gjys tumori. Kishin mu qu kret bota me na kidnapuat njëri që ka gjeti lashin kundra ti. Pujtën që ishte këshin lonë Amerikantë më smarë me ta marat njëri, edhe a i kishme i marë 17 shmime Nobel. Po njërës është interesante, njërës tonë sidomos, po jo vetëm tonë, edhe në gjithë botën kishë ashtë si njërës. Besojnë vetëm në gjëra mistike, në misticizëm. Nëse din që ai çka është të i bo, qëfar i la që është të i vu, ai nuk ishë me shkute ai. Po ai punon diçka mistike atje edhe mashtrohet, shkon edhe humbë edhe jetën shpesh. Para disa viteve, merë dhe një politikan i vjetër, i Kosovës, kishtë qenë në funksion bukur të madhë në Kosovë. Edhe aje kishte 5 karcinomat lëkurës që janë plësisht shërushem nëse reagon fazët e para. Edhe aje më tha që kom shku një sniq të mjeku antipopullorën, për i thëmë, ma mirë. Tash, ju më kini dhonë bursën, më kini dhonë vendin e punës ma vonë, më kini specializu, më kini dhonë shansën më futë me njerë në klinikë, kirgjiz maksilofaciale si i ri, me fillu zanatin, kemi fitu përvojën atje, më kini pagu rogat e gjitha tjerat, edhe në fund, më kite i kalu mu, kishku të një qoban më shëru, thash nuk po të kuptoj. Pse kini investu në mu, në qëse ki pas më shku të qobani mu mjeku. Pak si e quditshma, ha? Nëse me ndonë që ke kry fakultetin edhe tash je bot doktor edhe ki me punu atjera, është gabim shumë i madhë
nëse e nalë studimin. Unë ju them që studimi si studim, se pjesa e fakultetit është pjesa didaktike. Është pjesë teorike, e ndërthur pak edhe me praktike tjera. Mirë po, studimi si studim, prej rastit në rast, është tek fillon, kur fillon me punu. Nëse mandej nuk vazhdon ti me lexu, edhe me pa, çka po bën bota, që shkohet për para e tjera, atër ti që në start je i hendikepuar. Studim për cilë e botën që ka të bo, nuk përkërkojmë na me bo zbulime të reja, po s'pa ku duesh me kopju që ka po bënë bota, ku po shkon për para. Nuk arsitohet, ne kemi shumë operacionet të dhëmve që i bojmë i shpëtu, dhëmë që nuk jenë mjeku si duhet. Është e papranushme, total e papranushme është. Unë tash po foli kundër profesionit të më. Se ne i bojmë ato operacione dhe fitojmë në ato operacione. Po, unë s'kom qara pa përmend që ato jenë operacione koti. Se nëse bot mjekimi i dhëmbit qysh duhet, nuk duhet më ardhë dhe komplikimi. Shumë rral mundet me ardhë kur një dhëmb ka disa anomali të rajve që nuk jenë zakonshme, atër ndodhë nga me bo operacionet. Po, jenë dhëmb zakonshme. Qka të rgon kjo? Kjo të rgon që stomatologët nuk jenë të kry punën qysh duhet. Kur nuk mund është me arsitu pse nuk mushen tri kanalet dhëmbit, po mushet vetëm një kanal, nuk mund është me arsitu pse mushet derin gjysë dhëmbi, e tjera, atyra, atojnë gjana shumë të zakonshme sot në botë që nuk ndodhe. Sfid e shoqërisë tonë është mas pari që shumë mësu me bashkëpunu njërst, që shumë me kryu një ekip. Si të mësua me komuniku kolekt me zveti, ne nuk arrim me i buka njëra dhe së komunikimin ma elementar, që shumë ngecje, edhe aty normal që pëson pacienti mas shumë ti. Na mojmë atë egon tonë, po pacienti ka me pësumë.